të përdorosh teknologjinë për të menaxhuar një qytet. Kërkues shkencor nga universitetet japoneze, kineze, amerikane, ruse, spanjolle, franceze e të tjerë e vunë në thelb të diskutimeve të tyre në konferencën ndërkombëtare për teknologjinë e informacionit, e cila edicionin e 6 të saj po e zhvillon në Tiranë. Gun explosion or other things. Now, Vincenzo Loja nga Universiteti I Salernos prezantoi projektin Smart City. So what happens now? Një projekt kyse si sensorët e instaluar në godina të ndryshme ndihmojnë për identifikimin e vendodhjes së një krimi në kohë reale. Është nga konferencat më të mira në botë në fushën e ICT-s, veçanërisht në teknologjitë internet, data web dhe sigurisht që smart cities dhe sigurisht që ka një impakt jo vetëm nga pjesën e kërkimit shkencore, që është shumë e rëndësishme, por ka edhe impakt aplikativ. Aplikativ sidomos në qytete të zhvendshme si Tirana, të cilat kanë nevojë për teknologjinë në mënyrë që të menaxhohen më mirë. Por qërisit në fushën e teknologjisë të mos mbeten vetëm projekte teorike, profesori shqiptar në Institutin e Teknologjisë në Fukuoka në Japoni tërheq vëmendjen për më tepër fonde. Të realizosh diçka praktike ti ke nevojë edhe për fonde. Dhe këto fonde në Shqipëri janë pak më të vështira që ti gjesh, por unë në këto bashkëpunime që kemi me pedagogët e Fakultetit të Teknologjisë e Informacionit, ne kemi bërë dhe punime të përbashkëta. Konferenca do të vijojë deri më 17 mars në mjediset e Universitetit Politeknik në Tiranë.